Shërë, zëtë sajnë, duhet ndalim pak të kajo që thatë pak më parë, ndërko pra ambasadori Amerikan duket se kam një pritur dhe propozimin pra të presidentes Osmani që shubaja pra të luaj një rol në draft asociacionin. A jep kjo një ndjen pra më të fort të garancis që nuk do t'jetë një republikë sërbska në duke apo edhe në zbatim? Shqiçane, kjo çështje e Republikës Sërbska është më shumë një farë retorike, politike, futur atë botë nga partitë opozitare. Por, si mund të jetë një Republika Sërbska kur një asociacion s'pari themelohet pas shpalljes së pavarësisë së Kosovës, të ke fundit Republika Sërbska është rezultat i marveshjeve të atëhershme. Dhe Republika e Kosovës është të ke fundit rezultati marveshjeve të Vjenës e jo vetëm të Rambujes në këtë rast. Pastaj ne kemi edhe një pako të atisari që do të thëpë që asociacioni tani po bëhet pas pavarësis kër Kosova e ka një kushtetu dhe po kërkohet që asociacioni të jetë brenda kushtetutës së një institucioni të quajtur Republike Kosovës. Dhe tani si mund të themi që ne po e krijojmë një Republika Sërbska që është brenda kornizave kushtetuese të Republikës e Kosovës. E dyta, Republika e Kosovës e propozimin për asociacion. Nuk e besoj që ne, apo ndoshta dhe mund të ketë një kulminacion të budallëkut që ata ta bëjnë një asociacion që do duke si ku Republika Sërbska. Në këtë kontekst, mua më duket që është një farë humbje kohë, natyrisht që, sidomos pas marrëveshjes e Ohrit, apo pas zotimit e Ohrit, duket si kur ka një farë fryme brenda ati zotimit që mund të ketë një farë mini autonomie, dhe që do të ishte gabim mirë, po edhe kjo çështje duhet të diskutohet dhe të analizohet mjaft mirë para se të bëhet. Nuk kam nevojë që të përsëritem prapë në emisionin e juaj, si zakonisht që momentalisht, sikur që është situata, asociacioni do të bëhet, madje mas ngjarjeve të Banskas. Jam i sigurt sikur tani që po vrehet që madje do të rritet edhe presioni. E tash, si do të rritet presioni? Të gjithë e dim që shtetet i kanë intereset e tyre që ato të kenë marrëdhënie të mira me të gjitha shtetet. Ne nuk mund të presim tani që të prishën ata me Serbinë për shkak të neve, për shkak të Kosovës, për shkak se janë interesa tani, jemi në shekullin 21 dhe janë interesa komplet tjera.